Në këto 501 ditë dhe 3 ditë larg nga finalja e Europës, Anglia ka të gjitha shanset që të shkojë shumë mirë në European për të fituar kupën e kontinentit, por nga ana tjetër dhe për kur i kanë bërë deklaratat i kanë bërë kur ishte në grup ndeshja. Nuk mund të them për Anglisë. Po mirë, nuk e di para. E përmendet disa herë këtë disa standarde të mia, por pa vetëm një standard. Nuk e para durim do të çetë të djosh. Standardi që mbajon standardi i vërtetë zë drejtë. Dakor. Nuk e para durim do të s'ke durim fare. S'ke fare durim që ndjosh domethën kur filloj? Jo, më jo, se është repetitiv në atë që bën. Domethën por nisa një, domethën e ka strategji që në start do ta bëj se s'bën. Se harrova, nuk e shoh. Nuk e di se. Ne po them 501 ditë të ndihmoj unë. Ka Anglia edhe 3 ditë dispozicion për të fituar kupën e kontinentit edhe për. Po pra, domethën është një Angli, ja po, më solle. Ta solla unë. Ai ta heqin, ne ta sillim.